Toka që s'njeh të zotin. Në Shqipëri, toka rënkon nën këmbët e veta. Ajo që dikur mbante djersën e baballarëve, sot mban fletë zyrash, vula, gjyqe, mashtrime. Në çdo cep, një njeri kërkon drejtësinë e tij dhe gjen një mur të ndërtuar me padrejtësi. Fletët e pronës ndërruan duar si fletët e vjeshtës. Një erë korrupsioni përzuri rrënjët e njerëzve. Dhe toka? Ajo, nënë e heshtur, s'e di më kujt t'ia japë bekimin. Nëpër zyra, dosjet plaken pa u hapur. Emrat ngatërrohen. Kufijtë zhduken. Ndërsa një popull i tërë endet me letrat në duar, duke kërkuar një copë tokë, ku të vendosë emrin e vet dhe qetësinë e shpirtit. Por toka e vërtetë nuk i njeh. Ajo mban mend hapat, mbjelljet, varret, lotët. Ajo e di se kujt i përket. Vetëm njerëzit, të verbuar nga etja, kanë harruar të dëgjojnë zërin e saj. Dhe megjithatë, vjen një ditë kur toka flet përsëri. Ajo zgjohet në duart e një të riu që mbjell, në sytë e një gruaje që kujton, në këmbët e një fëmije që vrapon zbathur mbi dheun e gjyshit. Atëherë, drejtësia kthehet si një frymë e butë dhe toka, më në fund, njeh përsëri të zotin e saj. Jo me letra, por me dashuri. Jo me vula, por me kujtesë. Jo me forcë, por me shpirt.